Nën kryetari Këshillit të Lartë të Drejtësisë Kreshnik Spahiu është në prag të konsumimit të veprës penale për shkak të refuzimit të dhënjes së informacionit për veprimtarinë e institucionit që drejton, kërkuar nga Komisioni Hetimor Parlamentar, i ngritur për të hetuar veprimtarinë e tij. Kështu deklaroi kryetari i Komisionit Hetimor Enkelejda Libejaj, teksa shtoi se KLD është i vetmi institucion i cili ka refuzuar të sjellë informacionin e kërkuar. Qoftë neglizhenca, qoftë edhe qëllimi për të bërë pengesë për ushtrimin e veprimtarisë hetimore të këtij komisioni duke mos kthyer përgjigje ndaj Kuvendit të Republikës, unë besoj që jemi në limitet e konsumimit të veprës penale nga ana e zotit Spahiu. Alibeaj tha se dita e premte do të jetë afati i fundit kur KLD duhet të sjellë informacionin e kërkuar nga komisioni hetimor, po kjo ditë do të jetë edhe dita e fundit kur zoti Spahiu do të mund të paraqitet dhe të pyetet rreth kësaj çështjeje. Ditën e premte në orën 10 kur ne të kemi mbledhjen tjetër, të jetë afati i fundit sekretaria ta mbashnim, brenda të cilit të mund të kthehet përgjigje nga ana e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, institucionin në këtë rast, për atë informacion çfarë ne kemi kërkuar me shkresën e mëparshme. Nuk kemi asnjë lloj përgjigje të themi për mundësinë ligjore të zotit Spahiu. Nuk di të them se ka apo jo dëshirë. Gjithsesi, di të them që kemi detyrim kushtetues, kemi detyrim ligjor për të krijuar kushtet zotit Spahiu, funksionarit kushtetues, për ta dëgjuar atë çfarë ka për të thënë në lidhje me veprimtarinë e komisionit hetimor dhe objektin e tij. Kreu i komisionit hetimor tha se veprimtaria e këtij komisioni do të mbyllet brenda afateve të përcaktuara. Data 13 shkur do të shënojë edhe fundin e mbledhjeve të tij, dhe më pas parlamenti do t'i paraqitet raporti i komisionit, i cili ka si qëllim shkarkimin e nënkryetarit të KLD-s Kreshnik Spahiu. Me kërkesë të 33 deputetëve demokrat, Spahiu po hetohet për devijim nga funksioni kushtetues, duke u angazhuar në politikë, si dhe për abuzim e detyrën me largime afatgjata.